Zyrtarë të Bashkimit Evropian janë shprehur të shqetësuar me dështimin e Parlamentit Kosovës që të votojë për ngritjen e gjykatës së posaçme për krime lufte. Gjatë diskutimit të mërkurën në Prishtinë lidhur me procesin e stabilizimit asocimit, u tha se ngritja e gjykatës, sikurse dhe bisedimet për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, janë me rëndësi thelbësore për pozitën ndërkombëtare të Kosovës. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Besim Abazi. Drejtori për Ballkanin Perëndimor në Komisionin Evropian, Jean-Éric Paquet, u shpreh i shqetësuar me dështimin e Parlamentit të Kosovës që të votojë ngritjen e gjykatës së posaçme, e cila do të trajtojë pretendimet për krime lufte. Komentet e tij u bën gjatë një takimi në kuadër të procesit të stabilizimit asocimit të Kosovës me Bashkimin Evropian. Ai tha se është e qartë që një proces i tillë nuk është i lehtë, por shfaqi shpresën se kjo çështje do të rishikohet dhe do të zgjidhet. I don't think I can emphasize enough the critical importance that the establishment of the chamber has for Kosovo. Nuk besoj që mund ta theksoj mjaftueshëm rëndësinë që ka ngritja e gjykatës për Kosovën dhe pozitën e saj në komunitetin ndërkombëtar, si dhe besueshmërinë e përkushtimit politik që është bërë në këtë proces, tha ai, duke nënvizuar se gjykata do të vendosë drejtësi për viktimat dhe do të ndihmojë në forcimin e sundimit të ligjit në Kosovë. Me 26 qershor, Parlamenti i Kosovës dështoi të miratojë ndryshimet kushtetuese që do t'i hapnin rrugë themelimit të gjykatës. Institucionet e Kosovës thanë se po përpiqen të gjejnë rrugën për të hedhur sërish në debat këtë çështje si një detyrim ndërkombëtar, ndërsa opozita ka bërë thirrje që të respektohet vendimi i deputetëve të parlamentit dhe të hiqet dorë nga themelimi i saj në formën si është ofruar aktualisht në parlament. Debati për gjykatën është përcjell me shumë reagime dhe protesta në Kosovë, ku pohohet se në këtë mënyrë po bëhet barazimi me mizoritë e forcave serbe që ardhin të viteve 98-99. Por zyrtarët perëndimor pohojnë se gjykata do ndihmojë heqjen e rreve të zeza mbi Kosovën. Ata thonë po ashtu se dështimi i Kosovës për të ngritur gjykatën mund ta çojë çështjen e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara dhe që do të jetë e dëmshme për shtetin e ri. Dështimi i Kosovës do të mund të pasqyrohet në procesit integruese të saj në Bashkimin Evropian, përfshirë edhe marrëveshjen e stabilizimit asocimit, të cilën Kosova e përfitoi në shkëmbim të angazhimit në bisedimet për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Zoti Paquet tha se ka shqetësime edhe me mungesën e përparimit në këto bisedime, ndërsa bëri thirrje për vazhdimin e shpejtë të tyre. This is critical for the normalization. I think it is in that sense critical for the future. Kjo është shumë e rëndësishme për normalizimin, por është më rëndësishme edhe për të ardhmen e Kosovës dhe sjell përfitime në ekonomi dhe në ardhmërinë e saj evropiane, tha ai. Bisedimet i mundësuan ndërkaq Serbisë hapje negociatave për antarësimin në Bashkimin Evropian, por hapja e kapitujve të këtyre negociatave varet nga zbatimi i marrëveshjeve. Kjo çështje prit të jetë temë vizitës në Beograd të kancelares gjermane Angela Merkel, e cila ngul këmbë në qendrimin se hapja e kapitujve të negociatave për antarësim duhet të pasojë një marrëveshje gjithëpërfshirëse dhe detyruese për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Për Zyrtarët e Amerikës.